Ti? Po, kryesori ka qenë 10 metra, nuk e ka akordu penaltin. Gjyqtari ansor, thëmë drejten ka i si ka o boj edhe të këtësi si me këtësi ndorësëm, u shku të bo me flamor penalti. Të referu dhe me thonë, penaltia s'ka egzistu, kini mi po incizimet nesër, se sot nuk mi kanë dërgu. Kjo ka qenë lëjnë vendimtare për neve për Super League. Mos arrojmë se Vjosa sot e ka mujtë fushë Kosovën, na u barazëshu me pikë, edhe dikujna pipe ngon, ulpiona me shku Super League. Më vje keqë, po kështu nuk vazhdojnë mo. Dikush do të me intervenue edhe minon këto referime. Zotë Rigashi, a jeni ankuar në Federatën e Futbolit për një gjë të tillë? Po, nesër, ankesa, jë manku edhe në loj me Rami Sadikun, po thome njerë kanë diku në rezultat nuk në kanë e referu dy penalti klasike, i kom edhe video t'i kom, do me thonë shifet qarë që është penalti klasike, dardan që oka pe 5 metra nuk referan penalti klasike, një refer i Superligës në dërmat mirë të Kosovës. Ok, po mbesim të ndesha me flamurtarin. Çka përpos kësaj penaltie, ka ndonjë ankesë tjetër? E pam një gol të shënuar nga flamurtari, është gjithçka në rregull, sipas asaj çka Po, u pa. Se kështu pamje po, ishte nuk kemi ajo. parë nga kjo ndeshje. As nuk kam qenë në stadium asun dhe as të pranësh mi këtu në studio për ta parë këtë takim. Cila është ankesa kryesore? Po, Gjithçka lidhet me atë penaltin që po thoni gjyqësori ankesa, anësor? ja, nuk është veç me, do me thonë, ka qenë penalti për neve, me dorë, nuk e Po. ka referue, penaltia nuk ka ekzistu, na kanë anullu gol të pastër. Dy gollat pastër ta ju në anullu prej referit ansur, dhe me thonë ka qenë referi ansur që e ka komandu krejt lojen. Okay. Kush ka qenë në referansor, gjyqtarësor? Nuk ja di emrin. Okay. Hasan Lallo. Okay. Edhe ankesën besoj e keni... Refer. Po? Po, edhe një, kisha tish me përshëndet Gani Avullin, edhe me lut, publikisht, mus me i qu, refer ka 100 kg, që nuk mujnë me përcjell as pozicion Okay. jashtë, Zoti Gashi, merë është me një moment. video Jo, këtyr në... jo. Zoti Gashi, jo kësi akuza, jo kësi akuza, kësi loj. Nuk lija i në emision me po kësi akuza. Gjithçka, çka mund është... Okej, okay, ti ki drejt me thonë gjithçka, po nuk lija i që me hy në gjëra personale dhe në gjëra fizike të referve apo kush do të qoftë. Okej, Çka ka qenë jo profesionale nga gjyqtarët? Ajo pjesa tjetër jo është... profesional edhe këta gjyqtorë janë kategorisë 2, ligës 2. Po pse po delegohen në ligën e parë edhe në ndeshje ku Ulpiana është pretendente për të hyrë? E po pikrisht edhe unë e përmend emrin, thash pse? Edhe ku bëu lutje 20 herë mu delegu refer, merr në video këtu në referin ansur. A mundet ai me referua ju? Zotë Rigashi, po pse mendoni se ka ndodhur një gjë e tillë? Po mundi mi pyet refert ansor për kur na janë të paguar kështu, mund ta them lirisht, edhe foli lirisht, po du me fol se dikush do me thon po ne pepengon Ulpionën Superligë me shku. Ajo do me vetë në referin ansor, ne ta morrin në pyetje, ne ti morrin incizimet, ne ta shohim për kur na po morrin si urta. Mu po vje kesh, po neve po na dëmtojnë shumë. Dhe të, unë nuk e kumpon Urta. ndeshjen, unë nuk e kumpon ndeshjen veçi nuk më lënë me kuptu në është ta ju jeni të revoltum, të cilë nuk e keni fitu në ndeshjen, keni humë, dhe është ta ka qenë ndeshje vendimtare, por flamurtari nuk e di të ka pas me i në këtë tema, ose mi thonë gjenë e referi minimu, sepse nuk ju ka dësht asë gjo, dhe mon, flamurtari ka shku ka lujtë dhe para Jo, kësoj ndeshjes, edhe para kësoj ofero. ndeshjes me konkurentin direkt me ju ka lujtë barras në Fushë-Kosovë. Sot ka lujt kundër ju, unë mendoj që nuk ka pas ndonjë arsye edhe nuk besoj që ka pas diçka Nuk flamurtore sepse jam të akuzu flamurtorin.